Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Kem rejtë tema 24, dhe të cilën autori Allahu thotë al-imanu bil qadar, besimi në kaderin apo caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë temë e sjell hadithin që transmetohet Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu prej Jabir ibn Abdullahit radhiyallahu anhuma, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yu'minu 'abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Njeriu nuk konsiderohet se ka besuar derisa të besojë në kaderin e Allahut, qoftë i mirë apo i keq. Hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusiba. Dhe derisa ta di, po të jetë i bindur që ajo që e ka goditur s'ka pas mos me godit. Dhe ajo që nuk e ka goditur ka qenë e pamundur ta godas. Po ashtu në këtë temë sjellën një athar prej Aliut radhiyallahu anhu, që transmetohet te Behiqiu, i cili thot: Inna ahadukum lan yakhlusa al-imanu fi qalbihi hatta yastayqina yaqinan ghayra dhannin anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a wa anna ma akhtahu lam yakun liyusibahu wa yuqirru bil qadari kullihi. Thot askush për juve nuk ka mundësi që imani me dëpërtu në zemrën e tij, po me qenë besimtar në zemrën e tij, derisa të jetë i bindur plotësisht pa kurrë dyshimi se ajo që ka goditur s'ka pas mundësi mos me godit. Dhe ajo që nuk e ka goditur është ka qenë e pamundur ta godas. Thot do ta pranoj kaderin të gjithën. Po këtë para caktimet apo caktimet Allahut i pranoj edhe ti besoj ato. Prandaj, po siç e dim, besimi në kader është prej bazave dhe themeleve më të rëndësishme dhe më madhështore të fesë sonë, ose të imanit, besimit tonë. Edhe besimi në kader vendin e ka në zemrën, siç e pam edhe prej hadithet e authërit më lart. Prandaj është e ditur që njeriu, pra për besimit, për imanit është që njeriu më besu që Allahu subhanahu taala na ka krijuar për këtë iman, për këtë besim. Allahu subhanahu taala na ka sjellë në ekzistencë që ta realizojmë këtë iman dhe këtë besim. Dhe ky iman, por ose që kemi marrë ndërsa të kalume, bazohet në 6 shtylla. Dhe kjo është e mirë njohur për të gjithë. Po me besu në Allahun, me lekët e Allahut, librat e Allahut, të dërguarat e tij, në ditën e fundit, dhe me besu në kaderin të mirën dhe të keqen. Siç ka ndorë këto 6 shtylla në hadithin e Xhibrilit alayhis salam, kur e ka pyet pejgamberin sa rreth imanit. Pra kemi përmendur edhe kemi lexuar këtë hadith derisa të kaluam. Dhe kë parim ose bazë e imanit, po besimi në kaderin e Allahut subhanahu taala është përmend edhe në shumë vende në Kur'an. Për tyra Allah subhanahu taala thotë: "Wa kana Amrullahi qadaran maqdura", siç ka në surën Ahzab. Vërtet urdhni i Allah subhanahu taala është kader që patjetër do ndodh. Është kader i parasaktuar që gjithsesi ka ndodhur. Po ashtu në surën Kamar thotë: "Inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar", vërtet ne çdo gjë kemi krijuar me masë të parasaktuar. Po çdo gjë Allah subhanahu taala ka krijuar në bazë të kaderit, në bazë asaj që e ka parasaktuar më herët. Po ashtu në surën A'la thotë: "Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada". Madhraja dhe lavdraja emrin e Zotit tënd, i cili është më i larti, i cili ka krijuar çdo gjë dhe ka përkryer, e ka përpjesësuar drejt, dhe i cili çdo gjë pra ja ka caktuar fatin, kaderin. Edhe ja ka treguar ose ka udhëzuar drejt asaj që është në interes të tij. Për çdo krijesë Allah subhanahu taala ka rrëfyer rrugën, edhe po cilën rrugë do të më ndjek që të jetë të marrë ato dobitë dhe interesat e saj. Po ashtu Allah subhanahu taala i thot Musa në surën Taha: "Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa". Pastaj ti Musa erdhën në bazë të kaderit që ka qenë i caktuar, po të vendet aty ku i ka folë Allah subhanahu taala. Në surën Bakara Allah thot: "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir". Vërtet Allah është i fuqishëm mbi çdo gjë. Dërsa surën Takwir thot: "Liman sha'a minkum an yastaqim". Kush dëshiron për juve, le ta ndjek rrugën e drejtë. "Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin". Mirë, po nuk ka mundësi që ju dëshironi ndonjë gjë përveç nëse atë gjë dëshiron paraprakisht Allah subhanahu. Dhe ajetet që vinë këtë kuptim një të shumë të në librin e Allah subhanahu. Po ashtu
Edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë hadithe të shumta që na tregojnë edhe na sqarojnë pozitën e lartë që ka imani në kaderin e Allahut, pra në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Për tyre është hadithi që transmetohet te Muslimi, ku tregohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullu shay'in bi qadar hatta al-'ajzu wal-kaysu. Çdo gjë është e paracaktuar, është me kaderin e Allahut subhanahu wa taala, saqë ato këtu përfshihen edhe paaftësia dhe aftësia e njeriu. Edhe këto janë me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Ibn Hajar Allahu shoqë kur e shpjegon këtë hadith thotë el-kaysu që përmban këtë hadith thotë është e kundërta e paaftësisë. Dhe kaysu është ajo zotësia ose aftësia që ka njeriu mi kry disa çështjeve. Edhe këto thotë përfshihen qoftë çështje që kanë bëjnë me dunjon apo me ahiretin. Okej, po edhe aftësia për këto çështje ose kryerjen e tyre është me kader të Allah, në saktim të Allah. Alhamdulillah. Pra, pejgamberi sa këto po ndonë më na tregu, vazhdon Ibn Hajar thotë, kuptimi i këtij hadithi është se nuk ka mundësi me ndodhë diçka në këtë ekzistencë, pra në këtë univers, veç se asaj gjë i ka paraprit dija dhe vullneti i Allahut subhanahu wa taala. Dhe këto e pam që pejgamberi sa se kufi ose fund i kësaj çështje po e përmend paaftësinë dhe aftësinë. Po që paaftësia dhe aftësia po vinë si përfundim i besimit në kaderin e Allahut subhanahu wa taala për të dhënë shenjë që gjitha veprat tona, sado që ne i dimë ato, kem dije rreth tyre, sado që ne i dëshirojmë ato, kem vullnet edhe dëshirë për to, thotë nuk kanë mundësi me ndodhë diçka prej këtyre veprave tona veç se me dëshirën dhe vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye është lehtësuar për neve që themi edhe ta lutim Allahun, pra siç ka ardhur në hadithin të Buhariu dhe Muslimi, Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal. O Allah, kërkoj mbrojtje te ti, po të më mbrosh prej paaftësisë dhe dëmbelisë, përtatësisë. Nga se askush nuk ka mundësi me të mbrojtje prej paaftësisë dhe dëmbelisë përveç atij në dorën e cilit janë të gjitha çështjet. Dorën e cilit pra është drejtimi dhe rregullimi i gjitha çështjeve edhe gjërave që ndodhin në këtë univers, qoftë në qiell apo në tokë. Po njeriu nuk ka mundësi të shpëtojë edhe të ruhet prej dëmbelisë apo paaftësisë përveç nëse Allahu e ruan edhe shpëton prej tyre. Nga se çështja më gjitha çështjet janë në dorën e tij. Ajo që dëshiron Allahu bëhet, dhe ajo që Allahu nuk dëshiron nuk ka mundësi të ndodhë. Po ashtu Tirmidhiu tregon, transmeton prej Aliut radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bi arba'. Njeriu nuk konsiderohet që ka besu derisa të besoj katër gjëra. Yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah ba'athani bil haqq. Kur të dëshmon që nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe unë jam i dërguar i Allahut, që Allahu më ka dërguar me të vërtetën. Wa yu'minu bil mauti, dhe të besojnë në vdekjen. Do të më besu vdekjen se diçka e vërtetë që ka më ndodh, edhe do të thonë që nuk ka askush ka me tu këtu, do më bëhet përjetësi, po është bëhet kalimtare. Mirë po gjithashtu me besu që kjo vdekje ndodh pa me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. O bil ba'thi ba'da al-maut, edhe me besu në ringjalljen që vjen pas vdekjes, o yu'minu bil qadar, edhe me besu në kader. Po këto, nëse i beson këto katër gjëra, konsiderohet njeriu që ka besu. Dhe Imam Ahmedi gjithashtu dhe Tirmidhiu dhe të tjerë transmeton prej sahabijut njohur Ibad ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili tregon vetë këto transmetojnë prej Walid ibn Salih, i cili tregon se e kanë vizituar një ditë këto Ibad ibn Samit radhiyallahu anhu, i cili ka qenë i smur. Dhe ky Walid tregon thotë mu kur e pa gjendjen e tij, pra që është i smur, ma mor mendja që e ka afër vdekjen. Edhe i thash, po ka qenë biri i tij, o babajem, ja abatahu awsini wajtahid li, ma lani porosin e amanet, edhe jepat maksimumin ma lani porosit kështu të fuqishme, një amanet fuqishëm. Atëherë thot ai ka thonë me ulni mua, sa të është ulur, edhe ka thonë ja bunayya innaka lan tat'ama ta'am al-iman wa lan tablugha haqqa haqiqati al-ilmi billahi hatta tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Ka thonë o birim, ti nuk kemi arrit kur me shijuar ëmbëlsinë e imanit. As nuk kemi arrit kur me pas a dijen e vërtetë dhe reale rreth Allahut, përderisa nuk e beson kaderin, të mirën dhe të keqen. Pastaj ky ka thonë, prapë ka pyet, ka thonë o baba im,
Qysh muj me ditune që është kaderi mirë dhe kaderi keq. Kaderi domethënë që është hajër dhe sharr. Pastaj ky ka thonë njëjtë me hadithin që lexuam më lart, ka thonë qala ta'lam anna ma akhta'aka lam yakun li yusibak wa ma asabaka lam yakun li yukhtiak. Ta dish, po ti je i bindur që ajo që të ka godit s'ka pas mundësi mos me të godit. Dhe ajo që nuk ka godit, po është ka qenë e pamundur me të godit. Pastaj thotë ja bunayya inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. O birim thotë nuk kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thotë inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Thumma qala uktub. Gjën e parë që ka kriju Allah është lapsa dhe i ka thonë shkruaj. Fajara fi tilka as-sa'ati bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah. Thotë në atë moment, në atë çast kur Allah i ka thonë shkruaj lapsit, thotë lapsi ka shkruar çdo gjë që do ndodh deri në ditën e Kiametit. Po çdo gjë, ato detajet e mësirat më të vogla janë shkruar në Lauhul Mahfuz, në pllakën e ruajtur. Pastaj thotë ja bunayya in mitta wa lasta ala dhalik dakhalta an-nar. O birim nëse vdes duke mos se pasit besim, keme hynë zjarë. Po nuk konsiderohesh i besimtar. Po, tu fjala e Ubadës radiallahu anhu që po thot, ti s'keme shiju ëmbëlsinë e imanit dhe s'keme arrit kur me pasat realitetin e dijes rreth Allahut subhanahu wa taala derisa të besosh kader, po na sqaron apo na shpjegon neve që ai i cili nuk beson kader nuk e njeh Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka dije dhe njohuri rreth Allahut. Pra nuk e një madhështinë Allahu subhanahu wa taala, dhe nuk e madhëron Allahun ashtu siç e meriton ai. Siç ka thënë Allahu në surën Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ata nuk e madhruan Allahun subhanahu wa taala ashtu siç e meriton ai, siç e ka hak. Gjithë toka do të jetë në grushtin e tij ditën e Kiametit, kurse qiejt do të jenë të palosura në dorën e tij djathtë. Po këtë ky univers. Dhe Imam Ahmedi për këtë arsye ka thonë, siç transmetohet pra prej tij, el qadru qudratullah. Kaderi është fuqia e Allahut subhanahu wa taala. Po fuqia absolute e Allahut. Dhe Ibn Qayyim Allahu mëshiroft thotë që Ibn Aqili, pra që ka qenë prej dietarëve të Hanbelive, i ka pëlqyer shumë kjo fjalë e Imam Ahmedit. Edhe ka thonë që kjo tregon për saksinë e dijes që ka pas Imam Ahmedi dhe thellësinë e të kuptuara që ka pas për bazat e fesë. Dhe pasaj thotë Ibn Qayyim, kjo është ashtu që ka thonë vetëm Ibn Aqili, që ai cili e mohon kaderin Allah subhanahu wa taala, vërtet e ka mohu fuqinë Allah subhanahu wa taala që ka mbi krijesat e tij, fuqinë, forcën që ka mbi veprat e krijesave të tij. Po që Allahu po ka fuqi madhështore që mi shkruaj këtu veprat e krijesave, i paracaktua dhe mi kriju pasaj kur janë koha e ndodhjes së tyre. Prandaj pra ai që nuk e beson kaderin Allah subhanahu wa taala, në realitet ai nuk e njeh Allahun, edhe nuk e beson as vetë Allahun subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye pra tauhidi i tij, njëshmëria e tij, provësimi i Allahut subhanahu wa taala që ja bën Allahu subhanahu wa taala me adhurim nuk është i drejtë. Për këtë arsye ka ardhur prej, nuk është në rregull pra. Për këtë arsye është transmetuar prej sahabiut tjetër Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili ka thënë el qadru nizamu at-tauhid. Kaderi është rregulluesi i tauhidit. Po që e rregullon tauhidin e njeriut. Fa man amana billah wa kadhaba bil qadar naqada takdhibuhu tauhidahu. Prandaj thotë ai që e beson Allahun mirë, po nuk e beson kaderin, e mohon kaderin, atë thotë kë përgjithësimi i tij që e bën kaderin thotë ja shkatron ose ja rrënon tauhidin e tij. Po ai se nuk e beson kaderin ose e mohon kaderin, përgjithëson realisht tauhidi i tij është i rrënuar, po nuk ka besim, nuk llogaritet që ka besuar Allahun subhanahu wa taala. Prandaj, përdisa besimin kader që ka rregulluesi tauhidit, atëherë vetë tauhidi është rregulluesi i jetës së njeriut. Kështu që njeriu nuk ka, jeta e njeriut nuk ka mundësi të jetë në rregullin që kërkohet, rregulluar pra sipas një rregulli që kërkohet përveç se me tauhid. Përveç atëherë kur e veçon Allahu subhanahu wa taala me njëshmërinë që i takon. Ai që nuk e bën tauhid Allah subhanahu wa taala, nuk e veçon Allah subhanahu wa taala me adhurim dhe me drejtat hakset që i ka Allah subhanahu wa taala, atë gjithë jeta e tij dhe çështjet e tij do të jenë të shkapërderdhura. Do të jenë të rregullta, do të jenë shpërndara. Siç ka thënë Allah subhanahu wa taala në surën Kaf, "Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Mos e dëgjoj atë që zemrën e tij kemi lënë shpërfillse ndaj përmendjes tonë. Po nuk e përmend Allahun, nuk e kujton Allahun,
që i ndjek tekat e tij, dëshirat e tij, dhe pastaj gjitha çështjet e tij janë shpërndara, çka përderë, çrregullta. Po kur rënohet tauhidi, atëherë dhe jeta, do të thonë, e njeriu të bëhet çrregullohet tërësisht. Po njeriu i humb ato litarët apo frerët me të cilat i drejton çështjet e jetës së tij. Po gjitha çështjet e jetës së tij pra çrregullohen edhe shpërndahen. Pra njeriu jeton jetë humbur, i konfuzuar. Dhe kështu pra e gjithë jeta e tij konsiderohet jetë, domthonë pa kurfar vlerë, pa kurfar rëndësie, jetë e cila domthonë është e shkatruar. Prandaj pra jeta nuk ka mundësi të rregullohet vetëm me tauhidin e Allahut subhanahu wa taala, ke veçuar Allahu subhanahu wa taala me drejta që i takon, dhe ky tauhid nuk ka mundësi të rregullohet, drejtohet përveç kur njeriu beson kaderin, caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Po gjitha çështjat ndodhen me paracaktimin e tij. Gjitha çështjet ndodhen me dëshirën dhe vullnetin e tij. Dhe çështja më lart, edhe siç e dihet pra që e don Allahu, që dëshira Allahu bëhet, ai që nuk dëshira Allahu nuk ka mundësi të ndodhë. Prandaj pa besimin e kaderin e Allahut subhanahu wa taala, siç e dim, nuk ka mundësi të realizohet pra që njeriu të konsiderohet që ka besuar kaderin e Allahut përveç nëse i beson fazat në për cilat ka lënë kaderin. Dhe ato janë 4 faza. E para është me besu dijen e Allahut, ose me besu dijen gjithë përfshirëse të Allahut subhanahu wa taala. Po që Allahu me dijen e tij ka përfshirë çdo gjë. Po që dija e Allahut është absolute, është e madhe, e gjerë, edhe ka përfshirë çdo gjë. Dhe Allah subhanahu wa taala pra çdo gjë e ka llogaritur edhe në detajet më të vogla. Allah dhe atë që ka ndonë kaluarën në pa fillim, atë që do ndonë të ardhmen, dhe gjithashtu prej dijes të përkryer të Allah subhanahu wa taala është se Allah dhe edhe një gjë që nuk do ndodhë sikur të ishte ose do ndodhte si do të ishte ajo. Edhe këto e din Allah subhanahu wa taala. Dhe për këto pra kemi argumente shumëta në Kur'an. Prej tyre janë ajetet që vinë surën Saba, ku ajetet pra në fillim surës, ku thot Allahu elhamdulillahi alladhi lahu ma fi s-samawati wa ma fi l-ard wa lahu alhamdu fi l-akhirah wa huwa al-hakim al-khabir. E gjithë lavdia i takon Allahut, të cilit i përket çdo gjë që është në qiell dhe në tokë, dhe ati i takon pra hamd i lavdia dhe në botën tjetër. Edhe ai është i urti dhe i gjithdijshëm, i mirë informuari. Ya'lamu ma yaliju fi al-ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahim al-ghafur. Thot Allah e din çdo gjë që hyn në tokë dhe del prej tokës, dhe çdo gjë që zbret prej qiellit dhe ngjitet në qiell. Edhe ai është mëshirëplot dhe falës i madh. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Megjithatë mohusit, jo besimtarë thënë, nuk do ndodh kiameti. Nuk do ndavije kiameti. Kul bela wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Thuaj, po, pasha Zotin tim, gjithsesi do t'ju vije kiameti. Pasha Zotin tim thotë i cili janë të fshahtën gajbin. Gjithsesi do t'ju vije kiameti. La ya'zubu anhum mithqalu dharratin fi s-samawati wala fi l-ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Allahut nuk mund të ik, të fshihet as grimca më e vogël që është në qiell dhe në tokë. Edhe ato thotë që janë më të vogla se këto grimca, ose më të mëdha, këtë janë shkruara në librin e qartë, po në pllakën e ruajtur. Po ashtu në surën Hadid Allah thotë huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Allah është ai i cili ka krijuar qiellin dhe tokën brenda 6 ditë, pastaj është ngritur dhe lartësuar mbi arsh. Ya'lamu ma yaliju fi al-ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-samai wa ma ya'ruju fiha. Pra ajeti është i ngjashëm me këto që lexuam më lart. Thotë Allah e din atë që hyn në tokë dhe atë që del prej tokës, atë që zbret prej qiellit dhe atë që ngjitet në qiell. Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Dhe Allah është me ju kudo që t'jeni. Wallahu bima ta'maluna basir. Dhe Allah sheh çdo gjë, është shikues pra, edhe sheh çdo gjë që ju veproni. Po Allah është me ju me dijen e tij, me shikimin e tij, dëgjimin e tij kështu më radhë, jo me qenien e tij. Faza e dytë e kaderit është me besu në shkrimin e veprave. Pa që Allahu çdo gjë që do ndodhë te krijesat e ka shkruar në Lauhul Mahfuz, pllakën e ruajtur. Siç thot Allahu në surën Hajj, inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir. Kjo është e shkruar në libër. Edhe kjo është shumë e lehtë për Allahun. Po shkrimi i veprave njerëzve, atë krijesa në përgjithësi, madje dohon në pllakën e ruajtur në shkruar edhe veprat e vetë Allahut subhanahu wa taala, që kanë menduar prandaj ditën e Kiametit, kjo për Allahun është shumë e lehtë. Po ashtu në surën Kamer thot wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Çdo gjë që ata veprojnë dhe bëjnë është në librat që në durët e melekëve.
Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Dhe çdo e vogël ose e madhe pastaj është e shënuar në Lauhul Mahfuz. Para se mu shënuar në librat e melekëve. Pastaj në surën Yasin thot: Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne thot vërtet do të ngjallim të vdekurit. Edhe do ta shkruajmë çdo gjë që kanë vepruar ata, edhe gjurmët e veprave të tyre. Do thotë çdo gjë ne e kemi llogaritur, e kemi shënuar në detaje, edhe llogaritur në detaje në një libër të qartë. Dhe siç e dim, Imam Muslimi transmeton sa i noti prej Abdullah ibn Amrit ibn Asit radhiyallahu anhu, ai cili tregon, thotë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50,000 sana. Qala wa kana arshuhu 'ala al-ma. Thotë Allah i ka shkruar caktimet, kaderet e krijesave para se mi kriju qetet e tokën 50.000 vite. 50.000 vite para se mi kriju qetet e tokën ka shkruar po ai lapsi që tham, cilën ka kriju Allahu, po këtë caktimet dhe kaderet e krijesave. Çdo detajet, hollësirat më të vogla e kështu me radhë janë shkruar në atë libër. Të atë arshi i Allahut ka qenë mbi ujë. Faza e tretë e kaderit është me besu në vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe fuqinë e tij gjithëpërfshirëse. Po vullneti i zbatuar, po që patjetër do të zbatohet vullneti i Allahut subhanahu wa taala. Dëshira e tij universale edhe në fuqinë e tij gjithëpërfshirëse. Siç e pa më lart, Allah thotë inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Vërtet Allah është i fuqishëm mbi çdo gjë ose për çdo gjë. Il gjashtu i lexuam ajetin e surën Takwir, limen sha'a minkum min yastaqim. Kush dëshiron për ju le drejtohet në rrugën e drejtë. Wa ma tasha'una illa yasha Allahu rabbul alamin. Mirë, po nuk mund të dëshironi diçka. Por është se dëshiron këto Allahu Zoti i botëve. Në surën Insan Allah thot inna hadhihi tadhkira. Vërtet kjo është një këshill, një kujtesë, këshill për njerëz. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Prandaj kush dëshiron le ta ndjek rrugën që e dërgon te Zoti i tij. Wa ma tasha'una illa yasha Allah. Mirë, po ju nuk mund të dëshironi vetë atë që e dëshiron Allah, përveç nëse dëshiron Allahu. Po edhe dëshira vullneti i njeriu nuk mund ndodh pa dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Inna Allaha kana aliman hakima. Vërtet Allah është i dijshëm dhe i urtë. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah kanë dëshiron e fut në mëshirën e tij. Pra në xhenet. Ose s'pare uzon pastaj e fut në xhenet. Wa dhalimina a'adda lahum 'adaban alima. Ndërsa për keqbërësit Allah ka përgatit dënim të dëmshëm. Pra Allah fut kanë dëshiron në mëshirën e tij. Nëse lexojmë ajetin që është para këtij, Allah është i dijshëm dhe i urtë. Pra Allah e din kush e meriton udhëzimin dhe kush kanë do të më fut në xhenet, dhe Allah vepron bazë dijes së urtësisë së tij. Faza 4 e kaderit është me besu që Allah është krijuesi i çdo gjëje. Po çdo gjë që ka ekzistuar në kaluamën, që ekziston tash, edhe që do ekzistojnë të ardhmen, Allah ka kriju. Edhe këto përfshihen po të gjitha. Gjitha ato që është tham, që kanë qenë shkruar në libër, që kanë më ndodhur, kur vjen koha atyre Allah i krijon. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, siç ka në surën Safat. Allah ju ka krijuar juve dhe çdo gjë që bëni ju. Pra edhe veprat tona janë krijesa të Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu në surën Fatiha thotë elhamdulillahi rabbil alamin. Lavdia, hamdi ta kanë Allahu Zotit botëve, pa ai që i ka kriju këtë botët, edhe krijesa që në këto botë edhe çdo gjë që është aty. Po Zoti, rregulluesi, furnizuesi, kështu më radh siç e dim për kuptimin e emrit Rabb. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Si ka në surën Zumar, Allah është krijuesi i çdo gjëje dhe Allah subhanahu wa taala është kujdestar mbi çdo gjë. Prandaj është një gjë e bukur që besimi në kader me qenë prezent me besimtarin, po në të gjitha gjendjet edhe lëvizjet e tij, gjitha situata në cilat kalon, gjitha pra ndryshimet që i bën në jetë, lëvizjet e kështu me radhë, gjithmonë në zemrën e tij dhe mendjen e tij me qenë pra besimin e kaderin Allahut subhanahu wa taala. Po gjithmonë besimtari me pas ndjenjen që ai është nën rregullimin e drejtimin e Zotit edhe mbrojtësit kujdestarit e tij që ja bën çështjeve të tij. Po është nën këtë rregullim i nështrohet këtij rregull edhe drejtimi që Allah subhanahu wa taala bën çështjeve edhe gjëra ose
çështje që kanë bëjnë me të. Pra nuk ka mundësi që me ndodhë diçka të njeriu, të besimtari, veç se që është të thamë deri tash, Allah ka dëshiruar ato paraprakisht, me dëshirën dhe vullnetin e tij. Po Allah ka gjykuar për të, Allah ka vendosur për të, dhe askush nuk ka mundësi me përmbys gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. Askush nuk ka mundësi me kundërshtu vendimin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kjo më së miri na shfaqet ose na shpërfaqet kur ne meditojmë rreth duas së istikharës. Cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka mësuar umetet e tij si dua që i përgatit ata me qenë të dorëzuar edhe të nështruar ndaj kaderit Allah subhanahu wa taala, edhe caktimit të tij. Po që robi do të m'ia dorëzu çështën e tij Allahu subhanahu wa taala. Që Allah më zgjedh për të atë që është më e mira për të, qoftë në fenë e tij apo në dunjon e tij apo në fenë e tij. Edhe në përfundimin e gjërave. Dhe m'ia dorëzu pra Allah subhanahu wa taala çështën që Allah më largu pi tij ato gjëra që janë dëmshme për të. Dhe Allah më ia caktuar për hajrin dhe mirësinë kudo që është. Pra, kjo është që kur besimtari ose muslimani beson që gjitha çështjet pra janë me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Po siç e dim, Buhariu transmeton këtë hadith prej Xhabir ibn Abdullahit radhiyallahu anhu, i cili tregon thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na mësonte neve duan e istikharës për të gjitha çështjet. Ashtu siç na mësonte surat e Kuranit. Po kjo tregon se kjo dua vërtet është dua e rëndësishme. Edhe është mirë besimtari po me ditë për më shtysh e din surat e Kuranit. Edhe me thonë këtë dua për çdo çështje që domthon dëshiron me ndërmarrat. Edhe thot ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Idha hamma ahadukum bil amrin falyarka rak'atayn min ghayri al-fariida, thumma liyakul." Kur dëshiron për juve me ndërmarrni veprim një gjë, synon diçka, dëshiron diçka, atëherë le të fal 2 rekate, për rekateve ose namazeve që nuk janë farz, pra me qenë namaz sunet ose nafile. Po çdo gjë që dëshiron, qoftë biznes, qoftë udhtim, qoftë martesë, qoftë edhe çështja e rëndësishme që janë, pra është për sunetit, është suneti i fortë, po i konfirmuam që me bë duan istiharës. Po mi fal 2 rekate, pastaj thot le të lutet dhe le thot Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. O Allah, unë përmes dijes tone, pra ashtu dijes tone që është dije për kryer absolute, kërkoj për te që të ma mundësosh me zgjedh ato që është më e mira për mua. Ose të ma jepësh atë që është më e mira për mua, më e dobishme për mua. O astakdiru bi kudratik, edhe gjithashtu përmes fuqisë tone kërkoj që ti më jepësh forcë dhe fuqi që me realizuar se me arrit ato që është më e mira, më e dobishme për mua. O as'aluka min fadlika al-azim, dhe kërkoj për te që të më jepësh për mirësive tua të shumta. Fa innaka taqdiru wa la aqdir, nëse ti ki forcë, ki fuqi kurse unë jam i dobët, s'kam fuqi. Wa ta'lamu wa la a'lam, te din çdo gjë kurse unë nuk di, pra jam i padijshëm. Wa anta 'allamul ghuyub, kurse ti ai që i din gjitha fshehtësitë, gjitha çështjet e gajbit. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri, aw qala 'ajili amri wa ajilihi faghfirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Thot Allah, nëse e din që kjo çështje është më e mirë për mua në fenë time edhe për jetën time, po edhe për përfundimin ose rezultatet që i sjell kjo gjë, se nganjëherë pra gjërat mundet më dok që janë rregull të mira në fillim, mirë po pasojat ose rezultatet më pas domthonë të kundërtën ose më pas me qenë dëmshme. Kështu që beson për përfshin këtu. Nëse e din që kjo çështje është më e mirë për mua, për fenë time, për jetën time ku jetoj, edhe për përfundimin e çështjeve të mia, ose ka thonë është më e mirë për çështjet e mia në këtë botë edhe në botën tjetër, atëherë caktoje këto për mua. Letësaje edhe bekoje, po më jep bereqet bekim në këtë çështje. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri, aw qala fi 'ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kan thumma raddini bihi. Dhe nëse e din që kjo çështje, po ka në transmetime tjera që do të më përcaktu për cilën çështje është fjala, nëse e din që kjo çështje, kjo punë kështu më radh është e dëmshme për mua, po kam bërë sharr dëm në fenë time, në jetën time, dhe në fundin ose përfundimin e çështjeve të mia, ose në çështjet e mia në këtë botë dhe në botën tjetër, atëherë largoje prej mia. Edhe mua më largo prej saj. Po më mbroj prej saj,
po largon edhe dëshirën, se nganjëherë njeriu po nuk e vepron një gjë, po i mbetet dëshira ose pëlqimi, pse nuk e bëna. Kështu që thot largon edhe zemrën time prej kësaj gjëje krejt, që mos më e dashur ato. Pastaj thot saktoje për mua hajrin, mirësinë kudo që të jetë. Edhe më mundson të jemi kënaqur me atë që të cakton për mua. Të jemi kënaqur me atë që të cakton për mua. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu në një hadith tjetër e ka udhëzuar personin i cili është i brengosur, po ka ndonjë breng, që t'ia kujtoj vetes imanin në kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe këtë breng ta largoj përmes besimit në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Po duke kërkuar streh edhe tawassul te Allahu subhanahu wa taala përmes imanit, besimit në kaderin e tij. Pra që Allahu përmes këtij besimi më ia largu këtë breng, më ia largu pra mërzin, pikëllimin e kështu me radhë, pra që e ka godit edhe më ia zëvendësu me gëzim edhe hare. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi Allah më shoft prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot: "Ma asaba ahadun qattu hammun wala hazan." Faqal: çdo gjë që godet ndonjë brenga apo pikëllim. Po brenga është për të ardhmen. Brengosët se çka mundon të ardhmen për ndonjë çështje. Pikëllimi ose trishtimi, mërzia është për të kaluarën. Kurdo që ka kësi probleme këto shpirtërore, thot Allahumma inni abduk, ibnu abdik, ibnu amatik. O Allah, unë jam robi yt. Unë jam biri i robit ton, biri i robresës tone. Nasiyati bi yadik. Çështja ime është dorën tënde. Po unë jam nën pushtetin tënd. Madhin fije hukmuk, adlun fije qadauk. Gjykimi për mua është marrë, ka kaluar, është caktuar, ajo që ka gjykuar që ka më ndodhur mua. Edhe ato që ke vendosur për mua është e drejtë. Po Allah nuk bën pa drejtësi. Es'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak. Thot ty po të los ty me çdo emër që të takon ty, me cilën ti e ke quajtur veten tënde. Au allamtahu ahadan min khalqik, apo që ja ke mësuar dikujt për krijesave tua. Au anzaltahu fi kitabik, me çdo emër po që ose atë emër që e ke zbrit në librin tënd. Au istatharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ose ke mbajt këtë emër të fshehur në dijen tënde të ghaibit, po që ja ke dërguar askujt për krijesa, as nuk e ke zbrit ndonjë libër. An taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Po të los ty me këta emra të bukur që ta bësh Kur'anin pranver, pra freskitë të zemrës time, edhe dritë të krahërorit tim, si edhe ta bësh Kur'anin që të mi largoj piklimet edhe brengat e mia. Illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu. Të nëse vepron kështu, Allah do t'ja largoj atij brengat edhe piklimin edhe mërzinë. Wa abdalahu makanahu farahan, edhe do t'ja zëvendësoj këto vujtje shpirtërore, për këto brenga, piklime, shqetësime me hare dhe me lumturi, me gëzim. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "O i dërguar Allahut, a do të më mësoj këtë dua ose këto fjali?" Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Bela yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha." Po dohet gjithsesi kur do të dëgjon këto më mësua ato përmesh, edhe po me lut Allahun përmes tyre. Dhe besimi në kaderin e Allahut subhanahu wa taala i sjell njeriu dobi të shumta. Po i përmendëm këtu në mënyrë të përmbledhur, po pa u zgjeruar shumë. Spari pro kaderi, pi dobive të kaderit, besimin kader është që zemrës e njeriu të jep forcë. Edhe siç e kuptuam prej asaj që u thamë lart, ja shton njeriu dije dhe njohurinë rreth Allahut. Ja leson vështirësitë. Edhe Allahu subhanahu wa taala për shkak të imanit, besimit që ka në kaderin, Allahu subhanahu wa taala për shkak të imanit e ngushëllon njeriu pra në vështirësitë ose fatkeqësitë me të cilat ballafaqohet, pra ja largon këto, ja leson këto musibete, këto fatkeqësi të cilat e kanë godit. Po nëse besimtari goditet me ndonjë musibet, me ndonjë fatkeqësi, atëherë besimi në kaderin e Allahut subhanahu wa taala është ai i cili e ngushëllon në këtë fatkeqësi. Siç ka thënë Allahu: "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbah." Në surën Taghabun. Çdo fatkeqësi që ndodh me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Po Allah ka dhënë leje dhe ka dëshiruar që është hamdëritash dhe ka kriju ato. Ai që beson Allahun, Allah ja udhëzon zemrën. Çka do të thotë që Allah ja udhëzon zemrën? Këto mos miti këtë ajet e ka shpjeguar Alkame, Allah mëshiroft, siç përcillet te Taberiu, që ka thonë huel mu'minu
tusibuhu al-musibatu faya'lamu annaha min 'indillahi fayarda wa yusallim. Do të thonë kuptimi i jetës që kurdo që e beson Allahun, Allah e udhëzon zemrën, thotë ky është besimtari. Besimtari thonë cilën e godet në fatkeqësi, edhe ai është e dim, pra është i bindur që kjo i ka ardhur prej Allahut. Për caktimin e Allahut, thotë është i kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala, edhe ja dorëzon këtë çështje Allahut. Pa edhe veten, edhe çështjen që e ka godit, pra ja dorëzon Allahut subhanahu wa taala. Ja beson Allahut çështjen e tij. Pra, ç'është tam deri tash, e den sa ajo që e ka godit ka pas mundësi mos me godit, ose ajo që nuk i ka ardhur, nuk e ka godit, pas ka pas mundësi me godit. Për këtë arsye, siç e dim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka porositur Ibn Abbasin radhiyallahu anhu, ai ka thonë ja gulam inni uallimuka kalimat. O djalosh, po Ibn Abbasi ka qenë i ri në atë kohë, do të mësoj disa fjalë, po fjalë të rëndësishme. Ihfazillaha yahfazuk. Ruaj Allahun, Allah do të ruaj ty. Po ruaj fen Allahut, Allah ka më të ruaj ty. Ruaj kufit Allahut, Allah ka më të ruaj ty. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Ruaj Allahun, gjithmonë ke më gjetë para vetes. Allah është ai që ka më mbrojt, domon ka më të udhëzuar kështu më radh, ke më gjetë para vetes. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kur të kërkosh, nëse dëshon me lut dikon, lutë vetëm Allahun. Nëse kërkon ndihmë, kërko vetëm prej Allahut. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Dhe dije thotë se nëse këtë njerëzimi bën bashkë që me të sjell diçka dobi ty, nuk kanë mundësi me të sjell dobi vetëm ai sa ka shkruar Allah për ty. Nëse bën bashkë mund me të bëj dobi vetëm sa ka shkruar Allah për ty. Wa law istama'u 'ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Edhe gjithashtu nëse këtë njerëz bëhen bashkë që me dëmtu ty me diçka, nuk kanë mundësi me dëmtu vetëm aq sa ka shkruar Allah për ty. Rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Fat lapsat janë ngrit edhe fletët janë tharë, pa kaderi ka përfunduar. U shkruaj gjithçka që ka menduar deri në ditën e Kiametit. Dhe kjo pra është një karakteristikë ose veçori madhështore e besimit në kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Siç thotë edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu khair. Është e çuditshme çështja e besimtarit. Vërtet që është e gjithë çështja e besimtarit është khair, është e mirë. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Dhe kjo mirësi i takon vetëm besimtarit. Inna sabathu sarra shakar. Nëse i vjen një e mirë për Allahut, po çfarë do e mirë qoftë ajo? Në shëndet, pasuri e kështu më radh, thot falënderon, është mirënjohës. Fa kana khayran lahu, dhe kjo është khair, është mirë për të. Wa in sabathu darra sabr. Nëse godet ndonjë e keqe, ndonjë gjë që dëmton, tregohet i duruar. Fa kana khayran lahu, dhe kjo është më mirë për të. Hadithi transmetohet te Muslimi. Pra, besimtari në mirëqenie është mirënjohës, falënderues. Gjatë sprovave çat fatkeqësisë është durimtar. Kështu besimtari do në mirëqenie e fiton shpërblimin e falëndëruesve. Ndërsa gjatë sprovave, gjatë fatkeqësive e fiton shpërblimin e durimtarëve. Por besimtari në çdo gjendje është fitues. Gjithashtu gjendjet, situatat të rrethana në përsa do të kalon, ai gjithmonë është fitues, po fiton shpërblime prej Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye Sheikhul Islam Ibn Taymija Allahu mëshiroft, kur flet rreth këtij hadithi thotë Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar për robët e tij besimtar që në çdo pozitë që gjenden, në çdo pozicion ka caktuar hajër për ta. Po për këtë arsye thotë besimtari në çdo herë është në nimet mirësi dhunti prej Zotit të tij. Pavarësisht ajo që i vjen besimtarit, që godet besimtarin, thotë është diçka që e don apo diçka që nuk e don, që nuk e pëlqen. Kështu thotë Allahu subhanahu wa taala caktimet edhe kaderet e tij që i ka caktuar për besimtarin ose për besimtarën në përgjithësi, thotë i ka bërë këto si dyqane, si tregje ku besimtarët thotë fitojnë përmes tyre. Po përmes tyre kadereve, pavarësisht ai kadere që i pëlqejnë apo nuk i pëlqejnë, do besimtarët fitojnë, po si lloj tregu ku hyn besimtarët ato dhe fiton pra shpërblime të mëdha prej Allahut subhanahu. Edhe thotë i ka bërë thotë si rrugë për meselave ata arrin te Allahu subhanahu. Për arrin që është deri tash me njoft Allahun, me njoft fuqinë e Allahut, me domthonë me shtunë njohurinë rreth Allahut, rreth armat cilësive të tij dhe me arrit pra të shpërblimi i Allahut. Edhe pastaj e sjell si argument këtë hadithin që e lexuam më lart, pra që ishte te Muslimi. Prandaj thotë ky hadith i përfshin të gjitha kaderet, caktimet që i ndodhin besimtarit. Edhe që besimtari pra kaderet janë për të ma hajër, janë për të hajër dhe mirësi, nëse duron
për kaderet që ndaj kadereve që nuk i pëlqen, apo falënderon për kaderet që i pëlqejnë. Prandaj që ka thonë edhe një prej dietarëve të mëhershëm, edhe me këto po e përmbyllim këtë temë, po Ibn Nasiruddin, Allahu mëshiroft, i ka shkruar disa vargje poetike, thotë yajril qada'u wa fihi al-khayru nafilatun li mu'minin wathiqin billahi la lahi. Thotë ndodh kaderi edhe në të ka hajr, mirësi, si shpërblim shtesë prej Allahut subhanahu wa taala për besimtarin. Mirë po thotë kjo është për besimtarin që ka besim, që është i bindur, ka besim në Allahun subhanahu wa taala, edhe mirë besim në Allahun subhanahu wa taala, po i mbështetet Allahut, jo për atë i cili është i shkujdesur. In ja'ahu farahun aw nabahu tarahun fil halatayn yaqulu alhamdulillah. Thotë besimtari pavarësisht ai vjen në gëzim në hare apo në një pikëllim shqetësim e kështu me radhë, pra breng, në të dy gjendje thotë elhamdulillah. Falënderimi dhe lavdia i takon Allahut, edhe me hamdin ndaj Allahut po e përmbyllim në këtë temë. Allahut i takon falënderimi dhe hamdi në fillim dhe në përfundim. Allah subhanahu wa taala di më mirë, Allahu alem. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.